Ne Ministri e Mbrojtjes, Forcat Armatosura jemi me të vërtet një ditë lumtur sot, që kemi disnesh në detarin Peqi, një djalë trim, një djalë që është dëshmuar një ushtarak trim hero në fushën e betejës. Jemi të lumtur që u rikuperua një mas të madhe shpejt, edhe do të marrim gjitha masat për të taquar deri në fund rikuperimin e plot të Aleksandrit. Është një nga lajmet e mira të jetës kur ky i ardhi stënde Aleksandër. Ti je sigurt që për të gjithë ne ka qenë ngjarja që ndodhi në Rrobat, ka qenë një ngjarje që është përjetuar nga gjithë populli shqiptar, nga çdo qytetar shqiptar. Edhe duhet ta dini që qytetarët shqiptar e vlerësojnë të gjithë punën, kontributin tuaj në atë vend për paqen dhe sigurin. Edhe unë gjej rastin që personalisht të të uroj, domethënë, shëndet edhe të të falenderoj për gjithë punën edhe kryerjen e detyrës që keni bërë si ushtarak, si burra shqiptar të vërtet. Në ratë parë ngushëllime për familjen e komandë të tilë, shërimi ima shumë i mirë edhe djerëm shumë i lumë dhe si jam gjallë për Shqipërinë.